Mbi Arti Mesjetar është revista e re që vjen për herë të parë në Muzeun Kombëtar të Artit Mesjetar të Korçës, revista e cila do të shërbejë për studiuesit e artit të ikonografisë të periudhës bizantine, kryesisht për të botuar të gjitha studimet e tyre. Drejtoria e muzeut, Fioralba Prifti, në një konferencë për shtyp ka bërë me dije se për çdo studim, artikull shkencor, hulumtim apo kërkim nga ana autorëve të njohur të botës akademike do të gjejë vend botimi në revistën e cila do të jetë e përvitshme. Gjithashtu, si pasaj, arti mesjetar mbetet objekti studimit të historisë të këtij arti, pasi vlerat e muzeut me 8200 objekte, 6400 prej të cilave ikona kanë qenë dhe do të jenë objekt studimi. Biartin Mesjetar është revista që muzeu promovon sot, është një risi, është për herë të parë dhe është me qëllimin për një zhvillim më produktiv, ku fokusi është promovimi i trashëgimisë kulturore, dhe mbi të gjitha do dalin në pa gjitha aktivitetet që muzeu do të kryej përgjatë viteve në vazhdim. Për studiuesin Pandi Bello, Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar ka objekte 1000 vjeçare të ikonografisë shqiptare, ndërkohë që në fondin e këtij muzeu ka të ruajtur edhe objekte që kanë të bëjnë me muzikën bizantine. Do të themi se studimet të tilla që i përkasin traditës bizantine, pra një traditë e fuqishme për kulturën europiane, kryesisht e veçantë për nga kontributi që ka edhe në sferën e artit, sigurisht është piktura nga të parë, por është dhe muzika dhe të gjitha shkrimet literare të kohës, janë të rëndësishme dhe të rëndësishme në një përmas të tillë sa që mund të supozohet dhe të aprovohet se piktura ka lindur si arti vërtet pas kësaj praktike të shumë fishuar, pra të praktikës së pikturës murale dhe ikonografike. Në numrin e parë të kësaj reviste janë sjellë studime nga autorë të ndryshëm të artit bizantin, të ikonografisë në veçantë të autorëve më të njohur, që nga Shpataraku, vëllezri Zografi, si dhe ikonograf të tjerë që i përkasin kësaj periudhe.